Unë jam Flamur Shala, e kem ditën e mërkurë e 13 tetor 2021 dhe jem të detyra nëmër 7. E kem të një person i cili e vizaton ketë formë. Dhe kjo e ka gjëndësin 3-4 ore dhe në alëcin këtu këtu e ka në alëcin 3-4 ore, këtu e ka në alëcin 4-4 ore dhe ka në alët të kemi gjëndësin e 4-4 oreve. Në fillim e kemi këtu 1-1, pastaj 2-2, 3-3, 4-4. Dhe kjo formë këtu thirret dy runda, të thëtë dy herë. Pse dy? Fillojmë të këtë cepi këtu, e në gjejmë kështu. Unë kështu me u orientu. Rundi parë shkon diri këtu, rundi dy diri këtu, të thëtë kemë këtu një diagonalis, në të cilën i kalkulojmë rundat. Dhe tani, ky person i vizaton 4 runda që i bjen. Këtë jënë 2 runda, 4 runda duke të kështu. Fillojnë këtu. Rundi 1. Rundi 2. Rundi 3. Në më skoftë rundi 4. Jo, kjo është nuk është rundi 4. Kjo është rundi 4. 4 runda. Kështu thiren 4 runda. Kështu duken 4 runda. Detyra nëmër A, 7A është kjo. 7A është kjo. Sa 4 ore është kjo e gjatë. Kjo formë. Menoj, më i mirë është prej fillimi këtu me punu me një tabel, unë dhe me shumë me kalkulu, po unë e du me zgjitha shtë qysh, si unë menoj është rruga ma e mirë, ma e marë. E kemë këtu numër në rundave. Re. Një rund, i përmban, dy herë një, plus 2 herë 2. 2 herë 1 plus 2 herë 2. Sa 4 ore janë këto? 2 herë 1 janë 2, plus 2 herë 2, 4, dhe të të kemë këtu 6-4 ore. Për një rund. Nëmëri 4 oreve. Këto e sjellim formulen. Pastaj kemë këtu. Nësi shkojmë me dy runda, me kemë 2 herë 1, plus 2 herë 2, plus 2 herë 3, plus 2 herë 4. Në dy pa përnë shumë. Plus 2 herë 3, plus 2 herë 4. Nëse shkojmë me 3 runda, e kemë këto 2 herë 1, plus 2 herë 2, plus 2 herë 3, plus 2 herë 4, plus 2 herë 5, plus 2 herë 6. Përndo këtë. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4.
Pass, pass. Gjørst, gjørst på. Tre runder. Start, start. Det, det. Vet du, på å se om hva? Kett. Dyre, ni pluss du. Kto gjemi dyre, ni pluss du, pluss tre, pluss kater. Kto gjemi dyre, ni pluss du, pluss tre, pluss kater, pluss pes, pluss gjørst. Kushkojm të katërshi. Kim të 2 erë 1 plus 2 erë 2 plus. Në e shumë këtu e të farë. Nuk e di saj. Kam fillu me përdor një koncept cili thirët plus ku 8. Pasi. Ma, pasi përsho se shumë, do thotë, sfidat e matematikës po lidhen me këtë plus 1, plus 2, plus 3 deri të një numërit caktuar. Dhe kështu formulen, na për shumë këtu është të eqë numëri fundit është gjithmonë 2 herë kë numëri këtu për para. Me tjera fjallë, ne mund të shkrujmë kështu ose shkrujmë 2 herë shumën nga i baraz e ne deri të re. Dhe thot numri rundave dhe këtu e shkruim pastaj e shkruim këtu i herë 2 nëse kem këtu të një 4 dhere në 4 i bjen 2 herë në klapa jo, gabimisht e kam këtu kështu shkru Dheri në dy reshkën që i bjen. Dhe nëse kim këtu për shemën. Dyre shumën, dy re. Dyre i bara zini. I duke filluar nga nishi, dhe thot e kim këtu për shemën dheri të përthojmë re bara zi tre. Atër e kim këtu dheri të gjashi. Thot dyre tri. Kështu 2 erë 3 dhe kjo është barazi me dyre 3 dhe në 6 dyre shumën 6 duke filluar nga nishe i dhe kjo është të në dyre 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 të fillon këtu me i barazi në e zavën zënë këtu i në në pasaj plus sepse është shumën Shkon dherit të dyshit, të trejshit, të katërshit, dherit kërë më rinjë të gjashtit dhe kjo është pastaj të të barazi me këtë pjesën këto. Apo tjetra është të përdorim plus ku të jetë që i bjen dy herë re plus ku të jetë dy herë dy erë në plus ku të jetë kështu. Dy herë dy erë në plus kutet që i bjen qëka është definicioni plus kutetit plus kutet definicioni është kë 3 plus kutet dë thot 3 plus 2 plus 1 n plus kutet dë thot n plus n minus 1 plus n minus 2 plus 3 plus 2 plus 1 dhe të deri të vlera e fundit këtu këtë rast nëse i kem këtu dhe tyre është 4 runda formulen e kem shkru tani formula është 2r 2r plus këtet dhe tyre është numre 7a Sarë mundaj kemë këtu? Kemi 2 herë 4 plus këtë 8 dhe kjo i bjen 2 herë 8 plus këtë 8 dhe kjo është barazi me 2 herë 1 plus jo, filloj me 8 në maspare me 8 plus 7 plus 6 plus 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1
tet dhe ne janë nën, shtat dhe dy janë nën, gjasht dhe tri janë nën, pes dhe katër janë nën. Dhe kjo rezulton në 2 rë 4 herë 9. Dhe kjo është 2 rë 4 është 8, 8 herë 9 është 72. Do thotë kemi këtu 72 gjatësinë e 72 katrorëve. Katrorëve, do thotë këtu një Këtë kjo është ka gjatësinë 3. Nëse këtu janë metra, atëherë janë 72 metra gjatësi.